Hapet procesi specializimeve afaqjata në fushën e mjekësisë për vitin 2021-2022. Në total janë 319 kuota dhe data e fillimit të aplikimeve është data 21 shkurt deri më datën 7 mars. Gjeladin Dreçini, dekani Fakultetit të Mjekësisë, thot se nga totali kuotave të specializantëve, 179 janë të lira, ndërsa pjesa tjetër do mbulohen nga Ministria e Shëndetësisë dhe e Drejtësisë. Ai shpjegon edhe kriteret e pranimit. Dhe kanë të bëjnë me diplomat përkatëse, pra me përfundimin e studimeve universitare dhe sigurisht me licencën profesionale. Është përcaktuar niveli C1 i gjuhës, të cilët kandidatët tanë kanë të drejtë ta mbrojnë brënda vitit par, pra që ata mund të pranohen dhe me nivelin B2, pra cili është me i privilegjuar i këti procesi, është kandidati e që deli pari, sepse është që është i pari, ka të drejtë të zgjedi nga lista me 316 aplikime. Testimi kandidatëve pritet të zhvillohet në ditët e para të muajt prill. Përcaktohet dita e provimit, modalitetet e provimit dhe testimi bëhet në qendrën shtetërore arsimore me një përgjigje që është e menjëhershme. Sigurisht ka dhe një kufi apo jo. Pra ka një kufi të caktuar poshtë të cilit sigurisht kandidati nuk mund ta vazhdojë më që përcakton një nivel po themi minimal. Tarifa vjetore e shkollimit për studentët që ndjekin programet specializuese në mjekësi është e njëjtë me një vit më parë, 115.000 lekë.